Ka 67 vite pa u larë dhe ha mbeturina, iraniani gëzon shëndet të plot. Një burr 87 vjeç i cili nuk është larë prej 67 vitesh dhe ushqehet me mbeturina, ka habitur ekspertët e shëndetësisë të cilët konfirmojnë se ai gëzon shëndet të plot. Amo Ujaj nga Irani thot se nuk lahet pasi mendon se po ta bëj këtë gjë, do të ndjek tërsi. Daily Star raporton se disa mjek që shkuan të vizitonin për qëllime studimore janë shprehur se çuditërisht ai nuk ka asnjë sëmundje serioze apo baktere të dëmshme, pavarësisht stilit jetesës as pak higjienik. Ekspertët shkuan për të gjetur parazitë të ndryshëm që mund të jetonin në trupin e të moshuarit, por u kthyen duar bosh. Besojmë se ai është i shëndetshëm, pasi duke jetuar kështu, ka forcuar jashtëzakonisht imunitetin, ka ngrën beturina dhe pi ujë nga pellgjet në rrugë, por nuk ka asnjë sëmundje të rënd apo virus, kanë thënë ata.